perfekt. Ti ke bërë 5 vrasje dhe ke marrë 1 milion lek nga vrasja. Ndërkohë na rezulton që ke një makinë që kushton 6 milion lek. 1 milion që në tjetër ku e gjete? Hajde dalim si bra llogaritë, po më duket se i bëri ky kamion. Hajde bur mos u tall, çai ke këto. Ku i gjen këto njerëz? Kush ti ka shkruar këto? Këto më shkruan skenaristët e këtij programi që janë të dobët, siç mund ta kuptoni. Megjithatë, shiko. Gjuha shqipe, djema, ajo që po diskutoni për parën test, është një gjuhë që ka rrënjë të thella, të vjetra, dhe të thella fare.